Drejtoria Vendore e Policisë së Shkodrës bën të ditur se seksioni i krimeve ekonomiko-financiare referoi materialet në prokurori ku filloi procedimi penal për një 38 vjeçar banues në Tiranë, pasi nga verifikimet e kryera në lokalin e tij rezultoi se kishte punonjës të paregjistruar dhe se lëshoheshin faturat të pafiskalizuara. Ndërkohë sektori për hetimin e narkotikëve i Drejtorisë Vendore e Policisë së Shkodrës referoi materialet në prokurori ku filloi procedimi penal për dy shtetas, 21 dhe 22 vjeç të dy banues në Shkodër. Pasi nga kontrollet, ju gjetën sasi të vogla lëndë narkotike cannabis sativa. Po ashtu sektori i policisë rrugore referoi materialet në prokurori, ku nisi procedimi penal për një 69 vjeçar pasi në aksin rrugor Lesh Shkodër, automjeti që drejton të ky shtetas është përplasur me autobusin që drejtoi nga një shtetas banues në Puk. Sipasoj është dëmtuar lehtë një pasagjere, e cila ndolli në automjet bashkë me 69 vjeçarin. Ndërkohë komisariati i policisë Vau i Des referoi materialet në prokurori ku nisi procedimi penal për një shtetas 69 vjeç dhe një shtetasë e 64 vjeçe, të dy banues në fshatin Barbullush, pasi dyshohet se për motive pronësie janë konfliktuar verbalisht me njëri tjetrin. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme, sharon policia.